Ambasada e Hollandës përgënjështron shkrimet se Holanda e përkra Bulgarin për veton dhe i vendit ton. Ato pretendime janë plotësisht të pabaza dhe të rejshme, thonë nga ambasada. Në kumtesën për media ata shkruajnë se Holanda ka vlerësuar dhe vlerëson se Macedonia e Periut ka arritur për parim të mirë dhe se konferenca në dërgje veritare mund të mbahet me njëherë sa të miratohet korniza negociuese. Më 30 e torë 2020, Qeveria e Holandës ka njoftuar parlamentin holandes për vendimin se konferenca e përbashkën dërqeveritare mund të mbahet, ky qëndrën bete i pa ndryshuar. Holanda vlerëson se Macedonije e Veriut ka bërë progres të mirë dhe se konferenca e përndërqeveritare mund të mbahet me njerë pas miratimit të kornizës negoqyese. Para prakisht, Gazeta Bulgare 24 orë duke u thirur në burime diplomatike në Bruxelles, para lajmëroj se Danimarka dhe Holanda janë dy vende që janë bashkuar vetos Bulgare për Macedonin e Verjut. Gazeta Bulgare po ashtu u thirë në shkrimin e deputetit të vëmro dhe pëmënes Antonio Miloshovskit, i cili kishtë thënë se Bulgaria nuk është e vetme në veton ndaj Macedonis, dhe kam bështetjen nga mësë paku dy vende antare të këshillit e Europian. Shteti Holandës para një mua i njoftoj se nuk sheh asnje penges për të dhënë dritje shile për mbaj tine o conferință să pară în darce veritare, în macedonine Veriut.